Rreth 2 muaj më parë, rrjeti i shërbimit institucional online i Republikës së Shqipërisë u godit nga një sulm kibernetik, shkasolli blokim të shërbimeve që lidhen edhe me dhënat e qytetarëve shqiptar. Në mesin e korrikut, qeveria bëri një deklaratë publike, ku pranohi sulmi kibernetik dhe cilësohi si akt kriminal. Qeveria shqiptare në 17 korrik të këtij viti thoshte se sulmi ishte i sinkronizuar nga jashtë territorit shqiptar dhe se për arsye të mbrojtjes së të dhënave, qeveria kishte urdhëruar bllokimin e të gjitha portave të shërbimit online, duke informuar edhe vendet partnere strategjike. Ndërsa Shqipëria ishte përfshirë në temperaturat e larta të verës, qeveria kishte marrë asistencën e ekspertëve ndërkombëtar, përfshirë edhe ndihmën e ekipit të Microsoftit për të marrë më shumë siguri se të dhënat e shqiptarëve, një çështje e sigurisë lartë kombëtare, ishin të paprekura. Megjithatë, në mesin e verës, qeveria nuk u nxitua të vendoste gishtin e akuzës ndaj ndonjë shteti apo grupi kriminal ndërkombëtar, duke marrë me shumë kujdes të dhënat dhe analizimin e tyre. Nuk kemi ende të gjitha provat për të përcaktuar një për dy shteteve fortësisht të dyshuara. Shpresoj se do të mund ta bëjmë në vijim, kjo është pjesa më delikate e investigimit. Pas vendimit të qeverisë, e cila ka vendosur me efekt të menjëhershëm ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me Republikën Islamike të Iranit, cila do të jenë pasojat e Shqipërisë në aspektin e sigurisë dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare. Komentatori Ben Andoni jep versionin e tij për drithjet e këtij vendimi të qeverisë tonë. Në këtë moment duket që është gjetur moduli dur për ta larguar. Tani jemi pak më të pambrojtur në sensin e asaj që Irani do përfshi në produktin e saj ndaj vendit tonë. Dhe për të ardhmen unë besoj ka kohë që këto marrëdhënie janë ngrirë, por tani jemi më të hapur ndaj sulmeve kibernetike të atyre para dhe sidomos ndaj sulmeve ose të themi infiltrimeve që ata do bëjnë kundër komunitetit të mujahedinëve. Sa më shumë që të zbutet marrëdhënia e SBA-ve me Iranin dhe me ç'duket po shkon ato ulliera, besoj që e njëjta gjë do ndodhi edhe me Shqipërinë. Vendimi i qeverisë kërkon largimin brenda 24 orëve nga territori i Republikës së Shqipërisë të gjithë personelit diplomatik, tekniko-administrativ dhe personelit të sigurisë ambasadës së Republikës Islamike të Iranit.